Miqtë mi të dashur, jemi rikthyer përsëri në studio, e përmenda dhe me herë të radhën e kam mysafiri në studio, e unë sot para meje kam një këngëtar të ri I cili flet pak por premton shumë. Me mua sot në studio është Muhamet Bajrami dhe do ta promovoj ekskluzivisht për televizionin First Channel. Këngën Ah Dashnia është kënga e tij e parë, por nuk e ka sefte këtë zanat të cilin është duke e bërë deri më tani. Do të flasim, do të na tregoj më saktësisht edhe vet Meti, përndryshe ka shkurtesën Muhamet e ka emrin, shkurtesën e ka Meti. Muhamet, apo na tregon se kush ta punoi këngën? Po këngën më ka punuar në Don Arbasan studio. Tekstin e ka punuar Krishnik Avdio dhe domthonë klipin e kena realizuar të M Production. Muhamet, për ty është kjo klipi I para, pa të emocione gjatë? Jo, mirë kena kalu, nuk e bash shtirë kështu, nuk ka qenë diçka e zëshme. Do thot në cilën pjesë, na shikues dashur, kjo është edhe klipi I Muhametit, do thot në cilën pjesë e ke ndi veten mas mirë në këtë pjesë të klipit apo mas keq, kur e ndi pak si më ngushtë, se këto peshoj që I rrethekuar nga disa vajza të cilat janë modele apo nuk e di çka janë, sigurisht janë modele. Po, a ishte vështirë kjo pjesë e klipit të I rrethuar nga këto modele? Jo, nuk ishte vështirë, hiç ishte bashkë mirë. Taman do thot gjatë xhirimit këtij klipi nuk pate fare problem, do thot ndonjë pjesë ku ndive pak veten sikur ngusht. Jo, probleme s'kemi pas. Mirë kështu ka shku gjithçka. Në fakt kur shkum për me bë klipin, ishte koha që keq, apo në filloi ishte të roshi çaq shumë sane. Po një farfor me deshti zoti shumë mirë u kjell, derisa hangrëm drek, derisa dolëm për mi kry disa xhirime, filloi të nxej dili dhe ta morr këtë gjithçka në favor të. Ku u bë ky klip? Klipi u bë në Shqipëri. Në pjesën Pigolemit që është tani në Shkambi Kavojës. Pjesë bregdetare. Bregdetare. Do të thotë e patë këta që sa është bërë ky klip? Ky klipi është bën që një të javë kështu. Që bon po derisa u kompletua sen. Po, me klikime që shiki punë në këtë klip? Po me tregu drejt vëllohi I knaqës jam. Pse jam I knaqur, se më doket që kisha kalu 20.000 për 3 deta, për kupton, edhe plus vazhdimisht po ngritën si këngëtar I ri, për kupton pa emën, domthonë nuk është keq. Për kupton unë jam I knaqës se mjaftojnë për mua të paktën mund jo, që shtu në qitë formë nga dal. Meti, ti sigurisht I viziton shpesh të rrjetet sociale, a ki marrë në koment për këtë rrjetet sociale për nëj fansit tënë, do thot fansat e rritë tut, cilë kanë komentu për mirë apo për të keq apo? Gjithë kanë komentu për mirë, kështu që gjithë të më thëjirë dhe ato zëmbel. A ki prit që kom edhe kështu këtë klip? Vëlloj, me të regu drejt, kom prit një farforme se kena punu shumë, kena punuan bile me Don Arbasin 4 muaj derisa u përfundu kjo muzikë edhe kena prit, po me bashkë në qëtë formë s'kum prit, pse s'kum prit se emën s'kum pas për publik, më njoft njerës si këngëtara, për kupton se nuk kom marrë pjesë në asnjë aktivitet, thjesht s'kum pas hapësirë, po I knaqëm, tërë që tu jam I knaqëm. Meti, ke pas, do të thotë, 2 kompani të mëdhaja, edhe që ta ka bërë këngën, por edhe ajo që ta ka bërë klipin. Pse I zgjodhe këto kaq të mëdhaja për fillim? Po qëllimi ke me punu me njerëz profesionist, se kur të punojsh domethënë kur në zonën e kam, realisht e kam qysh I vogël, edhe tani më quhen me bë me kompani që as janë profesionale, nuk e shish atë arsyeshme. Dhe jam I kënaqur me këta 2 parë, me këta që më kanë realizuar klipin domethënë M Production, edhe me Don Arbasan, pse ti falenderoj ata, domethënë kemi qenë kështu si grup të lidhur mirë dhe nuk kam çmos s'kan hezituar asnjëherë, kanë punu tamam interesojmë do të kënaq gjithë, për kupton, jo vetëm do njëuni. Jo, edhe tash e that, por edhe para se mi në studio that se kogja më të mirë me këtë farë pune, apo na tregon që sa mirë është me këtë farë pune dhe pse s'kam pashë në skenë. Unë me tregu drejt, për me këndu qysh I vogël, kam pasnuar një 2000 xhallarët, po në atë kohë bili njëoni më shumë, dhe unë isha I vogël në atë kohë edhe I ngjajsha, për kupton, vazhdimisht rrisha, unë kam marak, thjesht muzikë, edhe toknu çështo metall, thjesht zonin më pat mësu, këtë drejtim edhe e kisha pas një far talenti për këtë punë. Jo një far, po tamam ç'është duhet, pse edhe kur kam shkuar në shkollë, në klasë parë,
gjithë një tjek në ishin 100 gjivogël, e kësi se në kunklu një kongë komplet. Dhe më honë në të mirë, bële. Që pa ta befasu mësusin pashtime për sëri 2 herë. A be kuptan. Meti, pse tash, do të pse jo ma herët në këtë treg muzikor? Bune, s'këm pas hapsirë me tregu drejten, nuk ka qenë kismet, po dhe s'kon hapsira të one. Pse kemi edhe një kompani ndërtimore, mjaft suksesshme, me të cilën domon kemi punu primas lufte, prindi baba domon ka punuar edhe para lufte në për Kroacie, Bosnë ka pas kompani vazhdimisht dhe tash mas lufte ka qenë suksesi më i madh, domon një kompani vazhdimisht ngritje, domon asnjë vet s'kemi shkuar në tu nge, domon po gjithë tu përparu. Edhe tani kam qenë as shumë i ngarkuar me punë, pse mollën një pika t'jabin të i këshyrë gjitha punimet. Do thotë sigurisht e pas këtë një pozit lartë këtë kompaniu dhe ajo ka... Djali shefi. Shef pas shefi dyti. Shefi dyti. Edhe për atë arsye me tregu drejt nuk më pas hapsirë, se jo që asisum vazhdimisht kështu ka pak në përda hengje familjare, se kështu me shumë e knu dikon tjetër s'kam dasht, pse s'kam dasht nuk e kom pa të arsyeshme, edhe pse kam desh muzikën vazhdimisht, po tregova që tu morë mas do punime, njëherë të punu është kështu për shtetë me... E meti, qka në qofë se mas të këtujt del dikush edhe thët, po du me të pasë në darsëm. Sot du shikive shatë në darsëm. Dashtë është puna që qefin s'bëm ja prisha, vetëm dashtë misi kam hingi drejtim, planifikojmë hinë me një mënyrë shumë serioze, tregova që edhe kom fillu me njerëz profesionist. Do në arbosin e në gjumë me gjithë, do më honën e ka gjithë një hapsirë për mu kësoj here, se ka qenë shumë mjaft i ngarkum me projekte tjera, dhe e gjithë një hapsirë, kemi kalu mirë, edhe besoj ka vit jashtë shumë mendojmë. Bisedaj që se më fëtat dikosh për darsëm, do të me këshyrë në i darsëm në i mëromje, po njëherë për njëherë nuk e kam plan, se ka ku me mendua vim për këtë punë, thjesht njëherë atë qefin, atë dëshiren që e kum pas, thash ta realizoj edhe në të më shohin njerës që kam prirje për këtë punë dhe do ta rri aty ku jëm nisë. Kush ta sponsorizoj këtë klip, se këj po shihet që është një klip të jetë i shtrajt, kush ke sponsori general i këti klipi? Sponsori general në të pëtë të Muhameti, firma jo, do më honë familjartë edhe një vëlla jemi që nga orpi Amerikës, edhe ka qenë pjesën timës, do më honë kemi një farë biznisi edhe atje, edhe do më honë sponsor kryesor, si do mos ka qenë kompania jam, kompania juën familjare që e kemë se biznes familjar mund të quajmë, ashtu si që quajnë disa shtete biznes familjare. Atë ka ndonë dë njerë kërë shku në vend punës tonin me një kolegë tonin punës të tangu kongën, edhe shfa ndjeni është që fëse ka ndodhë? Ka ndodhë, për zonë, ka ndodhë se... Do thëtë ata këtë rasisht, nuk e kanë ditë që ki me shku te po flasë? Nuk e kanë ditë, po kështu për me kënu nuk ju ka orë befasi fort kërku. Ju ka orë befasi në atë formën që e kom realizu që the dhe vetë me kompani sene të ndrysh shtrejta që dojla kështu në skena, për kuptan? Se për që kënej gjithë punëtor që kanë nejt atë dinë së shpesh që akëm krisë. Hane, apo në krisë pak edhe neve një kongë cilën ti dush të ashojnë edhe shikus tonë dhe thëtë se... Po që apo ki qef këto që kam kënua në një të shkaj. Cilën dush, te Muhammed nuk ka problem, hez visht t'ja dëshmojnë këtëve shikusëve që nuk ka asë një lloj efekti aty në kongë. Je Muhammedi tamam. Ane që dënë që e kënojmë një pjesë për kësoj kongës që e kam realizu tani, në ta dinë edhe këto në ta ndëgjojnë, tani bojmë në shka tjetë. U kry, nuk o problem njëtë. Atë him betëm refrejnin atë, që cëllën do pjesë. U kry, vesh refrejnin, nuk o problem, se shikus të dinë që jenë, nuk jemi një mikrofon profesional, jenë një mikrofon i cili është për studio. Më nëmi me bozonë. Kur dashnia ta djegë shpirtin, shoqohesh me lot, qka nuk ta thot goja jote, vetë zemra e thot. E kur ta ngoj zemrën, shpejt janis me vujt. Ah me di qka të bon dashnia, vetë Zoti na rujt. Faleminderit shumë Muhammed. Hajde një kongë tjetër tash. Hajde një tjetër. A e din sa shumë të dua, a e din, pa ti jetën nuk e dua, a e din,
Unë të falja zemrën, e ti ma falje shpirtin, e do të dua zemra ime, sot kam jetën time. Falënderit shumë Muhamet. Pse ky njeri me ton kitzo, mos më kon darës për shembull, më ardh me kënu një darësëm të mirë. Tregova këtë angazhimet. Angazhimi ka qenë me të vërtetë, domthonjë se është tash kur ta kish një kompani, domthonjë serioze, është fjola që me standarde që punon me standarde evropiane, ta na punë. Tash bile kemi filluar edhe me afarizëm, kështu personale me shitjen e banesa lokale, domthonjë ndërtim tonë personal. A kemë praktikë punën ku jetu punu tash, nëse si ka shumë fitime muzika? Po unë me tregu drejtën, sa i përket fitime, më sjell mjaft kompania ime. Domethënë nuk është qëllimi, kjo ka qenë qëllimi me realizimit një ëndrës që ne kam pas gjithherë dhe një dëshirës, pse kam pas talent qysh fëmijë, apo kam qysh fëmijë, edhe thjesht mos me lënën një punë të cilën e kam desht gjithherë, tash të erdhe koha. Domthonjë erdhi koha hapësira dhe vendosëm, më shkurt vendosa, edhe po ta përkroj, domthonjë do të më falenderoj prindërit, babën Sabri Bajrami, i cili më ka përkroj vazhdimisht, se domthonjë është kryesori. Edhe ka përkroj vendosë, domthonjë nuk ka kursy asnjë sen, apo kupton, nuk ka kursy kur gjao, thjesht vetëm të ka thonë gjaj ti ku po don, apo jo më thon ja shtrajtali as çu bon, as çu diskutu kjo punë. Do të thotë edhe me tarës që puna me fitu ma shumë pi kongës, se sa pi kompanisë nuk i me braktisë kompanina. Aty nuk është që me braktisë kompaninë asë njëherë. Po. është diçka tjetër, se qëre tash nuk e dim që ka shku zoti që thujnë, vëzom unë e kom hinë këtë drejtem, nashta do të kemë përfitime, do pisoj punën të armën, por nuk jum hinë atë qëllim. Do më nuk jum hinë me një qëllim, thjesht më njoft pak njerëzit, kom pas qef me shprej ato që e kam pas qysh i talentin e mbyllun që e kam, apo kupton, edhe kjo kam u treguar me kalimin e kohës. Domethënë nuk është kjo me thonë që e bona një kongë dhe tash mu kam unal, po kam u tregu kjo punë vazhdimisht, edhe kam me po dhe vetë publikit që nuk jenë vetëm fjalë. Muhamet, apo na tregon çka kena me prit nga pi Muhametin të ardhmen, do thotë se po jep fjalë të mëdha, do të thotë që mo nuk i mund dal, edhe sigurisht edhe në kompani kur ke dhon fjalë të mëdha, ata kanë prit punë pite, edhe ne mediat presim punë pite, apo na tregon çka ka për të ardhmen. Qofse nuk do me majtë sekret, Fjallët, bile kur gjithë jem të i dhonë që ka me vepru. Fjallët nuk jem të i dhonë të moja, po është problemi po me puna është që me të vërtet jem him një shumë serioze. Do më honën nuk jem him vesh me thonë hajtë, ta pravoj... Nuk i si politikan. Jo, ta pravoj një kong apo më shko mirë, edhe as një klikim mës ta kësha marë. Do më honë se kam qenë një emën i pa njoftun për shqiptarë. Ku do që gjindë, cilë tash t'i përshëndes gjithë, do mënë se kanë me pas rasin më po, edhe besoj që kanë më do gjithë knasht, do më honën me kalimin e kohës, kanë më po halon ma shumë, planifikoj që më pyte me bo një balot tash ti, do më honën besoj që te ka shkur ti mos planifikoj. A keme pas bashkëpunim apo vish sole? Besoj që do t'jetë një bashkëpunim i mirë, kështu, një bashkëpunim tamam që prap mi knash kështu publikin me tanët. Do thotë ti pa plare nuk bën kërgjesh? Asnjëherë. As kompani sigurisht. Ja, na jam mësu mas pari projektin, tani me fillu punën. Tani me janis punën. Ja se kështu çfarë s'di ku shkon. Po. Ja. Ju e thënë një fjalë të mirë, pa u nis temeli shtëpia nuk mund të më shit në kolëm. Edhe ato pa u nis temeli fort. Po. Muhamet, tregona pak këtu rrjetet sociale, sa para po shkojnë të rrjetet sociale, tregona ku mund me gjetë shikues ty nëse dojnë me të vizitu kongë tuja ose projektet tuja, ose sigurisht që ti gjatë ndaj kohës e bën ai cover në inqezim që bërëm tash, do thotë na ki provu veten në rrjetet sociale në inqezim të shkurt tuknu. Tregona ku mund me gjetë shikues ty, shembull, ku mund me ta gjetë klipin, ku mund me gjetë Muhametin në Facebook ose në Instagram ose në Twitter. Shumë lehtë kam vetë që shkruaj Muhamet Bajrami, Meti, është fan page që kam, domethënë është faqja, edhe kam Instagram Meti Best, Muhamet Bajrami ashtu në Instagram. Edhe kam Facebookun personal, domethënë Muhamet Bajrami. Do thotë pas ke tri opsione profile zyrtare, të cilat mundën me gjetë Instagram. Klipin ku mundën me gjetë shikues shembull, nëse dojnë me pa klipin i cili këtë klipin po triun tash. Këtë triun
këtë triun e ka publiku premierën Arkiva Shqip, do më për herë të parë, tani e kemi shpërndodhe në faqen tu në faqen cilën e kam zyrtare për... Do thot vete administroni këtë faqe apo kje dikon? Për momentin, ne dhe ma administran një vllai i cili është për këtë punë ma i vogli, është Ibrahimi, do më i cili ja ka hobi, e ka zanat, abdim për këtë sene. Edhe që aty mund më gjetë, do më Muhamet Bajrami Meti. Edhe e pëlqejnë aty dhe qëka të ka tret, diçka nga onë, aty kanë me po vazhdimisht, do më honëm gjdo sen. I informoj para prakisht, po jo shumë, veç ka pak, sa milion me marak. Atë ka ndodhë me tash, do të thotë ki klipin e parë, sigurisht ndoshta nuk ki prit edhe aq, po me të ndodhë me të nalë dikush në rrugë dhe me të thonë Muhamet shumë pa në gjofë të fare ti, me të thonë Muhamet lumë për kongën cilën te ke bo, ose dikush i në gjofë shumë pa marë parasysh. Që për të njofshme që ka kanë qenë shoqërije, se nëse unë kështu sa i përket muzikës, për zonë nuk kam kanë njofë të regua njerës fort. Sa i përket si biznismen e kështu, njofin këgja shumë. Kom pas shumë, bili natën e parë kër u publiku, qatë që s'kish shumë mundësi, kuj mi këthy përgjigje se ta mund të shku me dikan tërke dikosh, do monun ka qenë shumë. Do të thotë shumë mirë u prit, a? Shumë mirë u prit e gjithë të maurue, abim do shka se kanë ditë që kënoj do bashkëpunëtore, do shoke, abim të e thira këtë lanë të emuratin edhe këtë e thonë qka u bo vlavi se kënë Amerikë që është. Tu i thonë qka, abim ka piki kë, abim se do të ma të lartë që kanë qenë abim biznismena që bashkëpunim me ta, ju ka orë pak, po tani gjithë të mëru, gjithë për mirë, edhe qka ka të rej për zonë që kër po dalë tash kanë filluën, do kitë ma edhe abim mosha ndryshme të më qyrë, ka pak abim të bisedu me zveti, po zënë s'pe ka natë godzimi njëherë. Apo në kalëzën statusin, Muhamet? Statusin, po mëre, hajtë javë të regoj herën tjetër. Do thotë të mbanë sekret statusin. Statusin e forë. Jo statusin. Në regull. Mirë është, hajtë mëse... U kryb, statusi e mirë, me nësi. Në regull. Ah, dashnija. Ah, dashnija. Se për që ta të pyta se dashnija, do të thotë edhe dashta me dikës për dashnija pelon për kësa here. Do thotë edhe statusi o dashnija. Aha. Muhamet, a ki diçka që une nuk të kom pyta dhe të kom e të bësh me të pyta që ti do me shtu? Për fund, na i falenderema, na i diçka... Ju falenderoj juve mas pari që këtë parë që naftut apo në këtë emision, do më se realisht që më me mene të dikosh me bo, po për fat mirë ishët ju ata cilët ma bot ftesën dhe ju falenderoj do më... Do thotë klipin e ke special tek ne, ja dëshmoj me shikuze. Klipi special është e këta dhe kështu që i falenderoj dhe këta që naftun, do më honën kanë gjetë një hapsir për me na bo një ftesë dhe kështu që jemi knasht dhe me juve do më që u interesut për një këngëtar të ri i cili kam u prit shumë për ti edhe do të keni shumë. Ta shoj, Muhamet, sholla nuk në shgënjen se këta politikanë të dishujën, thojnë po, dhe ti fitoj zgjedhjet. Njohin njerës, do më njohin shumë, po kanë më njoft, alo dhe tjerë dhe... Do të thotë, ata që t'ka njoft, kur ke dhonë premtime, e ke mbajt premtime. E ku mbajt premtime. Se dhe na presim shumë ta shpite. Në një punë që ja ku mësy do më, e ku mësi në skate gjithë, edhe besoj që kam me do në skate, se kur t'kish bazë, kur t'kish material, nuk jetë në gjyst. Si kur të puna biznisit për zonë, e nisë një objekt ki furnizim së dush, se në abdim kur t'kish material është jolla, hecë. Unë mës me pas për zonë, e di vetëm, mës me pas zonë sa dush me pas parës unë hecë, pëse zda publiku, sa dush bënë ndashë edhe në Amerikë, videoklipin e ku dush. Kemi rastet shumë të në, kur shemë... Unë kam besim vetë dhe kam përkrohjen nga gjithë, edhe i kam ato që thujnë tash si komentet, do më honë edhe vlerësimet, që më kam vlerësu vazhdimisht, edhe që më honën më kanë dhonë bështetje, dhe më kanë dhonë atë farë frënzimin që dhënë atë farë taman që mës me pas frikë, dhe s'u më pas frikë kur në asë një punë, po është puna që edhe në këto e më hi taman me zemër. E kum falim me zemër talent, mos të arrojnë talent. Po, e kum falim dërë zotin që ma pru një mundësin me hi, me gjetë një hapsirë. Se këtë ka qenë problemit të hapsira, tani a ke po kur t'jesh i angazhu me shumë punë, dyqysh tjetë ba ki bash aja ona që tjetë do ma shumë të tjetë onash. Pse? Sonalizam për ngarkesës. Muhamet, apo në epë edhe herë për fund një datë sakt kur ti kemi njësë më marë me dasma. As po dëmë në dhonë edhe këtë datë, në mojtë sekret. Këto jësë që është sekret, po do të këshyri njëra, do të bisedoj për zonë, nashta ka më interesu dikosh, edhe pse unë tash të zdeshta më thonë, edhe pse më kanë thirë realisht, kam qenë iftum për 28 nëndor, do më thonë se kam disa bashkëpunime me do shok në Amerikë, edhe
kanë shpreh interesim për 28 nëntor ditën e flamurit me shku atje me knuan. Edhe kam mujt me organizu disa mbrëmje me shku dhe me kthy se për fat mirë kam vizat të Amerikës atë Evropës gjitha, ata bëjnë se tregova që kemi një biznes në Amerikë. Edhe kum pas mundësi edhe nuk e kum pranu. Po. Pse se kum pranu? S'kom dash këtë herë, për vitin tjetër planifikoj. Do thotë menuemi për vitit tashëm do bja nisë një koqit. Vitit ardhshëm bisedojmë me njerëz, negociojmë, folëm edhe e këshirëm nëse është e shonta, e shot çmonën një vetën të gatshëm më shkurt me një fjalë. Muhamet, kur shkoj s'do mi zgënjej. Ti a ke ndal fokusin tënd do të thotë vetëm tek një zhanër apo nuk e ke fare problem? Po flas, a do të kënosh tallava, do të kënosh muzikë dashnis apo do të kënosh muzikë patriotike? A ke problemi kënu këtë zhanër? Si kam problem asnjëun. Asnjëun. Jo, veç mos më shtej pa pse s'di. Jo, për kjo është popullore moderne, kjo që ku këndu tani. Është pak më moderne. Edhe ke qëllimi ju ftoft kua pak tash janë nxej kuën instalovin e bona prap. Po me breakdance. Ma nxejta me breakdance edhe vet konga është pak që me çti me lëviz, kështu mos me të lën. Se tash dimni të ketë klejna, ne kështu pak mi kthjell. Muhamet, faleminderit që ishe prezant në studion e emisionit Pasdites Katror. Atë shikues të dashur, ky ishte Muhamet Bajrami dhe ishte promovimi i klipit të parë Ti a Dashnia. Qëndroni me ne, do të rikthehemi shumë shpejt.